O ju kryeministra, o ju ministra, o ju deputet, o ju politikan, o ju akademik, o ju gazetar. Veç islami është zgjidhje për problemet që kemi na. Veç islami është ilaç për smundjet që kemi na. Dhe ato që do të na shfaqen. Ti mundesh me bo pare, ama smundesh me qenë i lumtur pa islam. Ti mundesh me pas pushtet, ama kur s'kemi qenë i lumtur pa islam. Ti mundesh me qenë i famshëm, ama kur s'kemi qenë i lumtur pa islam. Shpirtnisht së mbohesh rahat pa islam. Familjarisht së mbohesh rahat pa islam. Në varë s'kemi qenë rahat pa islam. Jetën pas vdekjes s'kemi qenë rahat pa islam. Andaj oferta jon, lere që ta rregullon këtë jetë, po ta rregullon jetën në varë, po ta rregullon jetën pas vdekjes. A nëse ti nuk e beson sot? Ama kur të vere shpirtin me dal, atër kime e po. Atër kime e po atë që e kime mohu, atër kime e po atë që e kime kundështu, atër kime e po atë që e talë me te. Andaj tha Allah në Kur'an, fe basaru ke ljo me hadid, kur i dhe shpirtin njeriu, të shikimi jëtë është i hekurt. Se qa kime e po, kime u shashtris. Kime u shashtris. Të nënë, thëjnë shkup, e nësë kime po nërën e Selmonit. E materë kam i qenë vonë. Na, pëse dëjmë i të vitëm, ej, këthellu maharët, zgjohu maharët, këthehu maharët, shpëton të ti.